Shija argentinase vjen për herë të parë në Shqipëri. Bashkë me ushqimin tepër të veçantë, vinë dhe aromat e pijeve tradicionale, atmosfera muzikore, si dhe traditat e ruajtura prej vitesh. El Gaucho është restoranti par Argentinas në Tiranë dhe lind nga një dashuri me shikim të parë gjatë një udhëtimi. Në vitin 2016, ku Fation Tila përfaqësoi Shqipërinë në kampionatin botëror të sommelierisë në Mendoza. I habitur nga natyra, kuzhina dhe kultura e veçante një vendi të madh si Argentina, që ndër shekuj ka mbledhur kuzhinat e emigrantëve kryesisht nga Europa, të cilat, duke u shkrirë mes tyre, kanë krijuar një identitet unik. Ai mendoi që të gjitha këto të mund të propozoheshin në Shqipëri, duke hapur një restorant Argentinas, siç ka në shumicën e qyteteve kryesore në botë. Duhej pritur 2019-a që të kristalizohej ideja ku Fationi së bashku me dy ortak të tjerë të mendonin seriozisht për një steakhouse Argentinas në Tiranë. El Gaucho merr emrin nga një figurë kombëtare dhe legjendare në Argentinë. Është i ngjashëm me cowboy në Amerikë dhe janë pikërisht gauchot që kujdesen për viçat e famshëm Black Angus, që rriten në gjendje të lirë në pampat argentinase, pa ndërhyrë tek ushqimi dhe rritja e tyre natyrale. Es una raza muy apreciada por los expertos gastronómicos por su contenido en grasa infiltrada y su excelente calidad. Y por el hecho que sus reses son criadas y alimentadas en libertad en las pampas argentinas. Vendosur në një nga lagjet më të mira të Tiranës, restoranti hap dyert të shtëpisë argentinase në kryeqytet për të shijuar së bashku menun origjinale me mishin e çmuar Black Angus Argentinas dhe atë të bizontit, të importuar vetë nga Argentina, përgatitur me pasion dhe dashuri nga dora profesionale e shefit Argentinas Sergio Nalino. Përveç eksperiencës 10 vjeçare në pjekjen e mishit, ai ka sjell në Shqipëri edhe të gjitha recetat e mamas së tij për të qenë sa më origjinal në shijen që restoranti propozon. Veç të tjerash, ka edhe pjata që i përkasin një steakhouse të vërtet të kulturës argentinase, si empanadat, chorizot, provoleta, milaneset, supat locro, asada dhe ëmbëlsirat me bazë dulce de leche. Padyshim, dëshira është që klientët të shijojnë këtu në Shqipëri recetat e kësaj kuzhine latine, të shoqëruara me verat cilësore që prodhohen në këtë vend. Pjesë që ndiqet me kujdes nga vetë sommelieri Fation Lila, i cili menaxhon edhe një kantinë të nëndeshme ku ruhen verat në temperaturë optimale. Restoranti ofron mbi 120 etiketa nga Argentina, Uruguay, Kili, Meksika, Italia, Slovenia, Spanja, Franca, Kosova, Shqipëria dhe jo vetëm, ku vera Malbec është mbreti pa diskutueshëm. Malbec 100% nga kantinat më të mirë të Argentinës dhe kjo, Catena Zapata, kantinë historike. Por jo vetëm aq, për të gjithë dashamirësit e birrës, do të gjeni edhe birën argentinase Cerveza Quilmes, ekskluzive për restorantin. El Gaucho dëshiron të jetë aksesibël si me thjeshtësinë që e karakterizon, ashtu edhe me çmimet që me shumë kujdes janë përcaktuar për të qenë në mundësinë e të gjithëve. Ne e sollëm Argentinën në Tiranë për ju, bashkë me stafin ton profesional tek restorant El Gaucho, vjen për ju më në fund shija dhe shërbimi që ju ka munguar. Një eksperiencë unike çdo herë që klientët na besojnë tavolinën e tyre. Ju presim me shumë dëshirë të prekni emocionet që do t'ju çojnë për disa momente në Argentinë, memorie të shishme që nga shekulli 17. El Gaucho, gjona e vëri ka i zili me gjitha o tregua në këtë material të gjiruar dhe me dy prej drejtuesit jemi tani me sommelierin, Fationin, themeluesin edhe të El Gaucho dhe me shefin e kuzhinës, Sergio. Të përshëndes, Sergio.
shumë shpejt fation ideja e gjitha kjo për ta hapur edhe për ta pasur Argentinën, po themi, në Tiranë. Është projekt i hershëm? Është ide e hershme, është u emocionova tani që po shikoj videon, se kemi një vit e gjysmë që merrem me projektin dhe tani kur e shef të mbaruar, domethënë për 5 minuta është shumë punë, por që ja kemi dalë. Ideja është që nga një udhtim që un kam bërë, siç thosht edhe siç thosht edhe video, që në Argentinë në 2016-ën, ku u mahnita, sepse sipër ushqimin, cilësinë dhe mënyrën se si ato piqnin mishin, domethënë ti shikoj edhe në rrugë që bënin asado, këto zgarat, domethënë që ti mund të merrë mish edhe në rrugë, ishte domethënë gjithandej ato e kishin popullore, popullore, kulturë, nuk është vetëm diçka mondane ose diçka, domethënë është një ushqim shumë i mirë që është aksesibël, domethënë që e konsumojnë të gjithë argentinasit dhe nga atëherë domethënë më kishte ngelur në mendje dhe pastaj krijova dhe lidhje dhe kisha miq argentinas dhe një ditë takoj një mikun tim që merret me verë në Itali dhe i them po sikur ta hapim një restorant argentinas në Shqipëri, thash, sepse nuk ka, është dhe ne e konsumojmë mishin, domethënë ne e kemi në kulturë, nuk është se është diçka që një kuzhinë e çuditshme që atëherë hajde ta mendojmë çik më. Po është ngjashme në këtë aspekt, e pëlqej mishin e. Edhe shumë herë tek pjatat që ne ofrojmë, domethënë janë ingredient që i kemi dhe tona, domethënë përdorin misin, përdorin specin, përdorin, domethënë shumë gjëra që ne i kemi të përditshme dhe është një kuzhinë që na shkon shumë, por kuptohet me një cilësi që me një cilësi mishit dhe një histori dhe një njohuri që kanë për mishin që është shumë. Cilësia e mishit më duk dhe mua që është, do të them, më thelpsorja dhe fokusi juaj kryesor. Kryesisht mishin që ne kemi, 90% mishit është Black Angus. Gati gjithmonë mundohemi që të gjejmë prerje nga Argentina, që na vin direkt, e marrim gjithmonë furnizimin e marrim vet dhe Black Angus është një racë që e kanë do këtë e shpjegon dhe Sergio më mirë, por që nuk është origjinare e Argentinës, është nga Skocia, por që e kanë çuar atje sepse Argentina ka kullota, ka toka pa fund, ka kullota që i quajnë pampas dhe janë lëndina me mijëra hektar ku kafshët ushqehen në mënyrë natyrale. Domethënë nuk sforcohen, nuk mbi ushqehen. Domethënë kanë atë ciklin e vet normal të ushqimit. Çka besoj dha të hamburgerin që e shohim gjithkohës aty, ishte shumë tundues. Mund na tregoj Sergio më shumë thotë tek to specialitetet. Si, sono basicamente quasi tutte a parte la carne, appunto, sono importate da culture. Po thuaj se i gjithë mishi është nga kultura europiane, bën pjesë në kultura të ndryshme që janë bashkuar më pas në territorin e Argentinës. Vari cikli di migracioni. Në vijim të cikleve të ndryshme të migracionit. Diciamo che la più tipica argentina è le të themi që tipikja cucinare la carne. Argentina se është mënyra jon e gatimit të mishit që bën pjesë në kulturën dhe në jetën tonë të përditshme. Duke qenë se jemi prodhues të rëndësishëm. La carne, punto. Të mishit. Molto presente dhe mishi është shumë i prëmishëm në ushqimet tona. Così come appunto, come diceva Fatjoni. Ashtu sikur se po thoshte dhe Fatjoni specie dhe misti. Sono tutti ingredienti janë ingredient autokton, le të themi. Molto utilizzati nella nostra. Shumë të përdorshëm në kuzhinën tonë. Edhe duke qenë një kulturë edhe kaq popullore, ishte e natyrshme edhe ajo fjalia që e mësuam që ti ja, domethënë ndërsa gatuan janë të gjitha receta pjata të mamas tënde. Besoj i vogël kanë shijuar shumë nga duart e saj të gatuar dhe ti e ke trashëguar. Cila ka qenë pjata jote e preferuar e mamit që dhe e ke sjell në restorant? Le empanadas. Empanadas. Që në qëse do të shpjegonim, Fatjon? Empanadat janë ato? Janë tip, në Itali janë të ngjashme, quen panceroti, por janë të bërë themi ndryshe. Panceroti është, zakonisht është më, ka më vaj, dhe më thënë është më ndyrshëm, kurse empanadat zakonisht janë thata, janë të leta, dhe mbushen, mbyllen me dorë, zë gjë bëhet me dorë, dhe dhe më thënë është një petë, e cila mbyllet si gjusëm hëne, edhe ka dhe e bukur është që nga që ne i bëjmë të ndryshme, edhe gjithë cila ka formën e vetë, sepse duhet dhe t'i dallojmë, se nuk e kuptonë nëse qëfar ka brënda, nëse i bënë të njëtën formë. Që që janë se cila ka formën e vetë. Që bushen me qëfar? Dhe bushen me mish Black Angus, dhe më thënë me tip, bëjmë një tip raguje me Black Angus, dhe me qep, e kanë qepën e përdorin, do gja. Të pranishme. Edhe më pastaj mbushen ose me pull, ose me mish dhe tëmbla, dhe me rusht that. E kanë në traditën e vetë, dhe më thënë, i bëjmë pak tëmbla dhe vegetariane. Dhe se cila ka formën e vetë,
janë të vogla, zakonisht ne kur këshillojmë një ose dy për person, domethënë. Dhe janë shumë shishme. Domethënë diçka që ti edhe se kur mendon, për shembull ne mendojmë kemi bërë një restorant, se kemi edhe këto dilemat me njëri tjetrin. Kemi bërë një restorant, por ndërkohë kemi shumë gjëra që janë dhe street food. Domethënë empanadat për shkak janë street food, merr një e merr në dorë dhe e konsumon, nuk është se duhet se s'bën tulesh, biles un gjithmonë i kap me dorë, domethënë nuk është se rri duke i prej ose bën ca panine, quhen choripan njëra dhe mini lomito tjetri. Janë njëri është me chorizo me salsiçën që përgatisim ne me blekan. Janë salsiçe të freskëta të përgatitura vet. Po, i bëjmë ne, është ka 2 ditë 3 ditë salsiça që zakonisht ku konsumohet, është shumë e freskët dhe ose me mishin, po blekangus prer holl dhe është një panine me mish ose me salsiçe. Dhe domate, sallat, varet pastaj salcë chimichurri, janë ca salsa. Po themi që jo fast food, po në kuptimin ushqim për ta marrë shpejt, por i shëndetshëm dhe super i shijshëm. Përveç këtyre, këto janë tipike të Argentinës, sepse siç thash, domethënë është diçka që këto e kanë kulturë, e konsumojnë përditat e ushqim që ne mendojmë që kemi në restorante ta konsumojmë një herë. Po përveç kësaj, restoranti ka dhe më gjë, është dhe pak më i gjerë, sepse për të plotësuar ofertën ka dhe, për shembull, kemi karpaçon e blekangusit, kemi tartaren e blekangusit, kemi një djathë që këto e kanë traditë provolonen, provoletën italiane. Po ashtu këto e bëjnë të zgarës ose në furrë dhe bëhet shumë mirë, shkrihet, bëhet pak kështu filant, domethënë pak si elastik, por shumë shumë i shijshëm. Dhe plus pastaj dhe siç është hamburgeri ose pjata tjera, po kanë një guzhinë që duket shtëpiake, por në momentin qërcitësore është e mrekullueshme. Po shtëpiake atje pa të ngrohtësinë dhe garancinë e gjithë së shishme, shëndetshme. Nuk diskutohet. Sergio, prej sa vitesh je ti në këtë në zanat tani? U, ormai penso, ormai siamo sui 10 anni. Po thuaj se rreth 10 vite tashmë, 10-11, ky është viti 11. Dhe cilën do të konsideroje, po themi, pikën më të fortë të kuzhinës argentinase? La carne. Mishin. Assolutamente con la qualità. Mishin absolutisht. E il modo in cui me cilësinë dhe me mënyrën se si krijohet, se si procesohet, si ushqehet kafsha. Non hanno pari. Nuk ka të krahasuar me të tjerat. Kualitativamente ci sono la pipamia cilësore ka edhe racë të tjera që trajtohen shumë mirë, që janë të një cilësie shumë të mirë. Por sono quella argentina particolare. Por ajo argentina se në mënyrë të veçantë është kështu. Është pjesë e krenarisë, pjesë e krenarisë së një argentinasi. Prej sa kohësh hapur tani në Tiranë? Kemi filluar projektin në majin e shkuar të 2019-s, deri në shkurt na është dashur të bëjmë punimet, na është dashur të marrim lejet për të importuar, domethënë ka qenë një punë pak e koklavitur dhe hapëm në mars, pastaj në mars e dimë gjithë se sa ndodhi. Çfarë ndodhi mbyllja e madhe? Edhe Viles kemi njerëz që na thënë ne kemi qenë nga të parë, ato që erdhën ditët e para, pastaj sa keq që u mbyllën kështu. Okej, ashtu siç ndodhi për gjithë. Siç ndodhi, më shumë se mbyllja, ajo që po na, domethënë, presim që kjo situatë kaloj shpejt, ne po mundohemi të bëjmë, domethënë, çdo gjë, të jemi sa më normal edhe në punë, sa më të kujdesshëm, sepse edhe njerëzit janë shumë të ndërgjegjësuar kundrejt pandemisë dhe virusit, por ajo që më shumë ne nuk e shikojmë vetëm si një restoran, ne e shikojmë tamam se kulturë. Domethënë, përveç se ushqimit, i sjell dhe muzikën, domethënë muzika që ne kemi në restorant është tipike. Vera gjithashtu. Është vera, domethënë është dhe në projektin ton ne kishim qef, domethënë kemi qef se të sjellim artistë argentinë që të vinë dhe të bëjnë muzikë, sikur një herë në muaj. Kemi qef që të organizojmë mbrëmje tango, kemi qef që për shkak të kompletuar e gjitha pra, domethënë vizë dhe tysh tamam në botën argentinë, se jo vetëm nuk më duhet të jetë e limituar, sepse Argentina vërtet është ka edhe se është një vend imigracioni, por ka ditur të ketë një identitet shumë të fortë dhe e ka transmetuar tani gjithë botën se restorani argentinase i gjen në gjithë botën, në çdo cep. Është përqafuar besoj edhe këtu tani, duke thënë atë pikën e përbashkët mishin, pra që dhe ne e konsumojmë në kulturën tonë, besoj që është përqafuar. Reagimet kanë qenë shumë pozitive, kemi njerëz që po bëhen gati për ne kemi rihapur në maj, kështu që nga maji deri tani kemi njerëz që janë bërë të themi jo të përditshëm, por të përjavshëm, që vinë shpesh, domethënë pëlqen edhe raportin, kanë kuptuar që ka një raport si çmim, domethënë që është okay, që ti nuk është se duhet të shkosh një herë në vit. Se tani kur themi për këtë cilësi mishi, meraku është edhe tek çmimi, se dim që është më i shtrenjtë normalisht.
Është më i shtrenjtë, nuk diskutohet, por ne jemi munduar që të mos jetë që ne mos ta prezantojmë shtrenjtë. Domethënë jemi munduar gjithmonë që të marrim një raport më mirë, dim që ndoshta fitojmë më pak, por të vinë më shumë njerëz, domethënë të jetë më aksesibël. Sepse në gjuhën tënde ju mirpres në El Gaucho për ta mbyllur sepse ka filluar dhe sigla ndërkohë. Jo, thuaje ti pa përkthim. Si, bienvenidos al Gaucho. Dhe ndodhet tham në një lagje shumë të mirë. Ndodhet tek kryqëzimi i komunës Parisit, pranë stadiumit Dinamo, janë ato pallatet ruse i quhen, janë ato ndërtesa trekaçe me tullë të kuqe, aty brenda në lagje jemi. Edhe vinta Shumë kollaj për të gjetur, besoj edhe në rrjetet sociale. Është ka edhe në rrjetet sociale, Instagram, Facebook, është locationi, kështu që mjafton të shtypet aty edhe ose mund të na marrin telefon, edhe ja shpjegojmë me detaj, domethënë. Jemi shumë easy, jemi të thjeshtë, kemi bërë një ambient që synon të jetë dhe një restorant i mirë, i lartë, por edhe një restorant që të shërbimin njerëzit ja bëjmë në mënyrë sa më të ngrohtë. Domethënë mos jetë diçka formale. Që një rrim serios, jo, jemi... Ambient, ndjerë shumë të bunë në shtëpi, të ndjerë... Ne themi pasion, ne quen pasion, por nuk e dhjithë, nëse mund tjetë jo fjale... Faleminderit Fation, Sergio, ju uroj suksese në punën tuaj dhe misionin, për ta sjellë të gjithë kulturën dhe për t'i bërë shqiptarët për ta shijuar kulturën Argentina, se qoftë edhe për një natë, por dhe u dha garancia që do të shkosh edhe shumë shpesh se sa vetëm për një natë që nga momenti që e provon në El Gaucho. Të falenderoj që na ndoqët, të pres nesër, si gjithmonë, nga një ftesë në orën 5.